A të grifsha unë ty, thot, more vesh sa qesha, u ke bërë blok mos ta shikojnë videon. Që e vura burrin të laj pjatat edhe thot që thua që kam bërë blok njerëzit e burrit. Dëgjo, nuk u kam bërë blok njerëzit të burrit, mirë vjehrrin edhe vjehrrën nuk i kam. Tezet e burrit dhe kushëritë të gjitha ata që i kam, e di se çfarë më shkroi tezja në mesazh, më tha, kur të mbaroj andea, tha, le të vinë nga shtëpia ime që t'i laj pjatat. E, që do me thënë nuk e kanë problem fare, se kuptohet që duhet të ndihmoj në shtëpi. Tani unë videon e bëra për humor, që gjasma nuk lan burri pjata. Bo do laj dhe pjata, do laj edhe dysheme, do laj të gjitha. Qysh, nuk do që të punoj dhe nusja jashtë shtëpisë brenda shtëpisë. Dhe ai do të punoj jashtë shtëpisë brenda shtëpisë. Kjo është e vërteta. Që kështu njerëzit e burrit nuk e kanë problem fare që të shikojnë që punon në shtëpi brenda. Edhe kur e kisha vjehrrën, duhet të dini që më shumë mbështeste mua gjithmonë. E nuk mbështeste kur burrin im, do me thënë djalin e saj. Edhe sa herë që grindeshim me burrin e kështu i thoshte ti e ke fajin, i thoshte gjithmonë djalit të saja. Që kështu njerëzit e burrit, shyqyr Zotit, i kam shumë me logjikë edhe kuptojnë nga dhe nga humori dhe nga të gjitha, edhe që duhet të ndihmoj burrin në punë të shtëpisë.